Kuin YouTuber, kuin e gamer, mirë se ardhët në Gamecast TV, unë jam Eci, po vazhdojmë me pjesën e 6 e Resident Evil 5-shit. Shumë na ka qu ky trup, shumë na ka qu ky trip lerg. Po po habit na se u lolla që një që sëm të lujt prej pjesës 4 jam të lujt që shtu me rend. Qare që tash ma kanë arrestu që sa. Oh! E hunger pashash. Po na nuk do të mundohem na shumë me këta. Që trip du ma heci. Ka kjo tjetri. Që bu ka përcejka. A u pastrun? Po një të gjujt mu, edhe që ta? Lema mu. Qërë një pull atje po duf ka me prek. Që ku erdhë? Erdhë me vdek. Bëz nga bëbë vdek. Shuti, shuti po të knaq. Veçam i plumat e shutit, hecem që tu. Nuj, s'kisha, s'jo kisha preferu me i nuj. Se mund me pas meri ti që to pluma. E kapi ra nuj, e hongër e, e hongër krokodili, prit. A. Krokodile, e hongër. Më zbim na nuj. Qa ki zemër ta shta shtu, shtypi krytu në ty. Qa ashtu qe. Që tu s'pas ka kur gjohë hiq. Diqka ekstra që meri ti meri. Ku e në ardhën? Apo shënë jo prej filimit? Nese se kini këqyrë jo prej filimit, këqyrëni prej epizodës të parë. Ranë poshtë ata. Që? Qa heka mja të rezit që atina drejso, meri e tash ma msheli kishe deren, a? Se vre vla, po rizikon... Oooo! Se dhe, ku aj tjetër që bëgjumë? Ama ta shtypi i krytë! Mo! Vik! Kjetë njëllë, a ta morim shutina! Që është të që, po shkoj me rend, na zona mu mungu t'iq. Qësh me shkure të mret? Aha! Shuti! Shuti, bab! Që ty po duf ka me shku me angres i urën! Kuuu! A dhe që tonë, a? E tash, zemër. A do të tivë ma qelë dere në shu. A unë me ta qelë dere.
الاوتوكتونه. اون دوت مشکوه تیک که دوت دوت می با گاتی کرای سندش تو سه زینیه ویش پا جوین تاش که دوت می مچوه تونه تاش ای لیپی منا کاشت که چه پا جون می بومبه چو چو Jom tu je po. Se, ka ne moro krokodila ću tu. Kao čaj bre će po... Uuu. Uuu ta. Krokodajl. Kuku. Hajde da pak ševa. Hajde se kad dobijem hunger. E, taš. No kom rizik proti. Zemre je me. Kako će je? S kom rizik proti zemre. Kik. Če, ura. Promeš kudi kan špel. Ecim, pečerim će der. Čele, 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 mos flej. Komplikume, komplikume. Po joj lajt šum. Rija ty. Če kuo ura këtu, zdi qa hype ti. Če i krokodajl, këtë në hongë, që ku përna shtin di kanë shpele. Checkpoint, hadë zemër. Hadë mos pritoqë, ty e dhe që tu. A kena energjia, jo, s'kena. Ku po donim, që tash? Që tu pas ka bunkera? Afrika. Ndoshta... që tu... Ka më mbush energji, vlo. Ik, ik mos. Rëmo. Veç ku pëshojmë që si kur kofera dhe si kur kësi bure do nëmi prej. Ako nej... Heba që... A një me unë e kom spreja, kjo kush e kom spreja. Përdore zemë. Përdore jo veç kur t'na... Projtë veç dy shpija hinim, njo, dy. Pak parë mu do... Që që që? Dy që si hinim, mu do këse këtë ma shumë. Qëre, burimi i nafti te. U bënëm të pasën. A dhe shqo? O, ana diqka bukur, mosëm që bënë, bënë edhe dukatë se e bojmë upgrade të në mamonë. Që gjep një? E vrava gjep një, edhe dul voja. What the fuck? Take it, okay. A uuuu. Ko ka fabrika e ullës naftit. Do një mirë me shikonësh majtas djatas. Hajde zame. Hajde himna. Une te te eksplorojmë që të sende qëtu. Një, dy. Aha, qëta e në të e lypna. Nëse a jimi e qëtë qëtina?
Πιο σύπ και νικόπι. Δίκου κουκουιών μου. Πώς. Βρεις μάλλον. Τα να μένω να μην δούμε, χάνε. Τι σου. Πάμε πάρ ζώτες ετνία. Α, και του που του βγάμε σούντι σκάουνε. Νιώνουν περισσοί και όπου θα έχουν δούμε τρούιτ θα ελσόβανιο μου διασυχά ο μπόκτο σα τσόπα τα σδούτ μη μάρσουνα και το μαυρά ζάμεν κου σου τίποτα τσέρα δάει αφιέ. Σε εγώ κέτσι. Σε εγώ κέτσι σούτι. Τι σου. Το πιο φλιόξι του. Τι σου με σκούτασα και. Πώς το δω κάπου σου. Άντε ζάμερ. Μπέτεμ στο ζάμερ τε μη. Ιαρώνα τε μη μπέτεμ. Τι τσε. Μου σου τσάρτ σφύρ. Μου σου τσάρτ σε κότ μας όρτεμ στο. Τάμ πούσιμ να. Σου τγόνιν εδώ στα φλιούμα είχε ένα χστό ρεζέρ. Και του τρέσαμε ρε, δεν τις είχαμε μπόσει του νεσάντε. Τσατώνα και μυρ. Μουζίκ Μοσκό. Τι πρέπει στο. Και το σκέτσορ σε στο μου είμαι μόνο πρέπει να είναι. Με ρωτήσε το. Πάσο τη γανά ζώνα με τώρα. Κρέτσε στο μου τσούτε πόστε. Ζιπ. Ζιπ λόιν. Τσέρα εδώ είναι η μήνε τζέτε. Κακά, δεν τσάει μάρει. Κουκού. Κέρσε μίση του ζάμερτώνα. Τσάτ μήνου δούφτ με πρίτσατε. Κάτσαι. Ή! Αν ψάζε τότε μου τσίλ ρε θα μράθεις του.
Hik mı ne? Kukku ketuma prekrüte. Muşe. Oh. Oh. Stomuj me në zonë dika pak ma lërgë pisin. Kishu të gani shumë i ka dalë shumë për qëto sende brejnë në unën. Duft me kall na që ta posh qëtu. Qa ka qëtu? Qëtu s'ke shalo. Qëra e tje? Shkova unë e zemër. Hyp! Ta është ty be ka o kë. A e lëshumë, me lëshumë flakën. E një duhet me lëshumë. Amë. Që që shë këmë zonë mira? Shumë t'kena në zonë keq zemër. Hi hi. Keq shpirt. Keq shpirt. Kuku. Kete kom prit, që to se kom prit brendë në unën. O, petën zojmë nga që ty. Që ty keq. O, erës, shpejt. Shpejt. I shohë mëre? Ma prejti. U në ka këthy kjo, pës në ka këthy qatë shumë. I marim qëtu. Atë parin e kena myt, tash edhe kjo dyti në kam bet. Qëta me alti duhet mi. Tonë këto pluma më shku në tonë. Po që sa janë e, ajo mi qkap tash me kësine. Qa ashtu. Lej që aty. Ta shkeli këtyrën. Alo se myti pa mdoj.
שזה. סוכה יקוע פיסוי דונה מביב. זה מכה פרי, מכה צ'ור אתה. תש די אונה טיפו, שתי את כל זה. אז פה הרי... קו פיסוי דייקום בו הד שותה. סכו עמוק לומה. זום משכומו עושה דר משל היש. אישו לך יו. תנדוע לי שאת צייב. עדה. עדה שיצור. ברו, מי סייר זה? יצוי שתו. Qatë derë me bëmë provu me qëllë edhe njerë nuk shkoj. Qëto që t'je se vjena i pineltit. Ma mirë kështu rahat. I veç mosëm... Veç mosëm hadën ju me... Ooooooo... Që. Ta shimë bu ma të fort këta mre. Kuku. A hecim. Qa kena tjetra, për mjak ti do t'ju ma t'i zamë. A në edhe një spray. Ecko. Të mbushëm se ti. Po në mbush. Qa ashtu. Edhe altin t'i bojmë gati. Edhe snajpin i kemë gati. Edhe hecim të vendi. Vesh më sna që ne për podruma e ne për se lodhna. Opet podruma e. Ku më shku tash? Ishala nuk në delo pet me vro në një qësini se u lodha të vro që si njerës. Që si më nëstru ma. Se më kanë lodhë shpirtin. Ha? Hey, nëjna me ty. Josh? Sheva? Që shka pështu kjo dejqë tu? Are you okay? Well, how did you get here? We were at the port when we were attacked. And then, well, I ended up here. Where's the rest of the team? Shit! Që kjo diçka? Why did you not retreat? I mean, we are no match for them. I've got unfinished business. I dyshimt që kjo zoki. The hard drive containing data on the BOW experiment had a picture inside. The picture was of Chris's friend. A friend? I'm not leaving until I catch Irving and find out what the hell's going on here. Let's save the chit-chat for later. Hi there. Hadi Hamza. Hulu, hulu basati, hulu. Sevin, cover me, po duke ka me pështu që to. Ishtë me të ndinë zemë. So kom t'u ma. Deshti që këmë gjujtë veç pështova të atish. Shutin, shutin. Shutin. Aj se zdo na me lonë kon me t'u afru. Së për shokur ko.
There's bound to be more of them around. Po co ta lojen? Kujka do një mëre? Sa dy heka. Sa njerëzve të hekër. Po vlo leni njerën dhe të punën. Që e kini tek njerë. Kur zhjo s'ju ka bo. Ashtu. Flej, brati. A e kryva? Që i ta tronsht e i? Yes. Shpejt. Ade. Aaaa. Opeta? Checkpoint. Ku move? Far duk të ubojim. Ku, që ta së duf ta mi a fut në të. S'mujta i marrë ato të shotgunit. Shpejt! U bo kjo loj... Pak e zërt, ha? Se poshtë. Nësë që kam vyjë qëtu poshtë e të përshkojmë nëllë. E të nëllë qëtu të përshkojmë gjallë. Alo po vini. A i qëta shviju në aty? Ade. Rrim gati me këtu ma zemrën. Ba djava, që i shkeli une, ba dish. Ket. A jeni të utut ju, a jo? O, kështu e shry. O, pet me hakirat sen e tira. Ma bre. Ma bre. Qështë jem okej, më burë se... I'm okej. Disha. It looks like Irvin is trying to blow up the place and make his escape. You must stop him before it is too late. Disha. Pasha zotës kini ranë, qash shina më rënda se... As nuk di as që akum folj. Se u tuta me pjati më tërshara e me i kesh ish, në krejt lojnë. And Josh! Ku po vazhdojmë tash? Aje.
Skakužu, që tona mu nuk thejna me mbra. Veq i depë mund në shvem shtiqa tona. Jetë të boshte. Që i qëtë drejtare. Paloje në nanë që të fabrike. Shpirt, oki mën vla. Saving, dure shpirti. Let's go. Na nije. Që to, mos kanë që to diqka me thy. Rasisht na me marrë diqka. Bombe ishin të mira, po të knashin. Ha. Qërë kjojë, a kjo? O mutë, kena me ardhë ftyrën ku me ta nëzirë, ej, ku me ta hekë qështu me likurë, me krej. Qenef. Ma bre. Shiva, do you read me? I've secured a boat. I'm on the other side of the dock. Keep here on the double. Çak jena tash? A kena me shkudika? Hec. Nëse kem dika me shku, hec. E lezim hartën edhe. A, pse edhe. Prit. Ova e kiti zemrë. Kuku qëtë. Jec, Shiva. Qu, bre? E ty be div shaka jem të shkun, ha, qa her. Ha, jec. Jec, më rrës se qëtu jem. Nas më ngut zanën. Kësiti se. Kësiti zemër, shpirt. Shkoj nafti, shkoj najer. Që kem do këtë është fundi që ti qakterit që u lodha mu me qëta. Kam nevoj për me marë frym, mu pjavë uj, se goja mu ka tërë që tri video jem të bo me rende e. Ma në fund, 4-ën, 5-ën, jo, 4-ën, 5-ën edhe qëta 6-ën e këmë bo me rendë kështu, pa unë dalë. Shokë më mërmendje si u ka pëlqyë që këtë video, mos vërë më bo share, like, comment, edhe shihemi video në ardhshme. Ju dua, faleminderit që jeni pjesë i këtij channeli. Faleminderit shumë që e këqyre qëtë video, nëse doni me pa video në e kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasë sa ju ka pëlqyë që kjo video, prekini like edhe boni një share. Shihemi.